Luiz Eli sonte bashkë me këngëtarin kosovar Bardhi. Shprehet se ai do ta djeg sonte në ulqin për shqiptarët. Bardhi është miku im dhe së shpejti do të bëjmë edhe një këngë së bashku. Luiz gjithashtu thot se këtë herë ka vendosur ripin e sigurimit duke qenë se tek videoja e parë ai është bombarduar me komente se ka shkelur ligjin dhe nuk ka vendosur ripin, nuk është siguria e jetës, ajo e cila për këngëtari nuk e qenë aq e sigurt, prandaj ai këtë herë është munduar të tregohet më i kujdesshëm në videon që do të lançonte për të gjithë fansat e tij. Gjithashtu, në fakt ai ka treguar se nuk e kishë vendosur sepse ndodhej me xhirime dhe kishë hyrë për momentin në makinë sa për të regjistruar një video për të gjithë ata që donin të kishin interes për të parë se çfarë ishte duke bërë Luiz gjatë ditës së tij. Por kjo, mbashkas nga komentet që ai ka marrë, është munduar që tashmë të zbatojmë me përpikmëri të gjithë rregullat e qarkullimit të rrugor.